Portugalia rikëthen shtetë rethimin të kënjësër qytete është përfshirë Lisbonën dhe Porton në përpjekjen për të vënën kontrol valën e rete infektimeve me COVID-19 e nëzitur nga varianti Delta. Ora policore nga njëm dhjetë e mbrëmjes dheri në 5 të mëngjesit hy në fuqit të premten në 25 bashki me rezik të lartë infektimash përfshirë magnetin e turistve Albu Fejra. Qeveria vendosi që në bashkit me rezik të lartë apo shumë të lartë, do të ketë kufizim të qërkullimit nga ora një mëdhjetën bromjes. Rastet në Portugalin e përbalur me një betej të vështirë kundur koronavirusit në janar, u rritën në 2429 e inten, shifra me lartë kjo që prej mesit të shkurtit, me gjitha të vdekje ditore ende me numra një shifror janë ende lartë niveleve të dimrit, Nuk kemi në pozitat për të konsideruar pandeminë në kontrol, nda ju bëjthirje të gjithve, të përmbahen regulave dhe të shmangin sieljet e rezikshme. Rastet e reja për raportohen kryesisht me stërinve të pavaksinuar që ka kanë zitur autoritetet të përshpejtojnë fushatën e imunizimit. Personat nga 18 dhe në 29 vjeq do t'je në gjendje të marrin vaksinën duke e filuar nga java e artëshme. Portugalia u bë vendi i parë në bashkimin e Europian që konfirmoj se varianti indiani i koronavirusit ishte bërdominu e si në vend. Shkak për situatën më nduët i të bërapje e dyerve për turistët britanik në fillim të qërshorit.